Ndërkohë për rastin e kallëzimit nga kreu parlamentari i grupit Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, ka pasur një reagim nga SPAK i cili thotë, ka pasur reagim ditën e sotme. Në përgjigje të interesimit të shtuar të medjave informoi publikun se prokuria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është vënë në dieni për disa mesazhe që i kanë mbërritur politikanëve dhe figurave publike gjatë ditëve të fundit përmes aplikacionit koduar të komunikimi Sinjal. Nga verifikimet e deritanishme të SPAK, mesazhet e pretenduara se rrjedhin nga transkripte e bisedash të kryera nëpërmjet Sky CC janë manipuluar, duke sajuar biseda të pavërteta për individ dhe veprime të kundralishme. Prokuroria e posaçme po monitoron nga afër këtë situatë dhe ka nisur verifikimet për të identifikuar burimet e këtyre mesazheve me qëllim djegjen penale të autorëve. I bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve dhe aktorëve publik të tregojnë kujdes kur ndërveprojnë mesazhe të kësaj natyre, si dhe të shmangin shpërndarjen e materialeve të paverifikuara. Pra SPAK që thotë që këto mesazhe kanë qenë të manipuluara dhe u bën thirrje qytetarëve që tregojnë kujdes. Do ta nis bisedën me avokatin. Nard, si e shikon këtë reagim? Ka thënë që janë pavërteta, ndërkohë që ato ditë pati një situatë e cila u nxjerr edhe në media. Tani unë që mbajmë si kritikë, ndërmër kritikët e SPAK-ut, ta kam thënë dhe arsyet pse, më vjen një që të them, domethënë bi një Big Brother sot për SPAK-un, për mënyrën përqasjen mediatike, le të themi, se në fund ditës ky është një institucion i cili nuk është se duhet të qëndroj hermetik si prokuroria e Ernicelës, por nëse ka një sensibilitet të jashtëzakonshëm qytetar në lidhje me çështën e fjalë, po flasim, mirë bën që i vë kapak gjës. Dhe sot dalja e SPAK-un me atë deklaratë disa policëve është një gjë shumë e mirë që i shuan shumë çka që mund të prodhojë një lajm i tillë i rrem. Dhe ky është një lajm, një nga ato lajme i cili është shumë i rëndë. Nuk po flas thjesht mediatikisht, nuk po thash nga ana qytetare. Është një lajm i rëndë edhe penalisht, sepse ti prodhon zinxhir të tërë, një lajm i rëndë mund të prodhojë një zinxhir të tërë i cili më së mbrapa mund të ti kushtojë jetën shumë personazheve. Kur pastaj kur flitet për personazhe politik, mediatik, siç është për rastin konkret të zotit të Gazmend Bardhi, imagjino se çfarë na bëjnë neve, sa të bëjnë ty, a gjithkuj, apo një qytetar i thjesht, i cili nuk e ka aksesin që ka Gazmend Bardhi tek SPAK-u, tek prokuroria, tek media, tek shumë gjëra të tjera. Pra ti mjafton domethënë që të biesh pre e një manipulimi të tillë, që ti nuk mund të ta verifikosh. Realisht, ne jemi koshien, domethënë që herë herës në telefonat tanë vijnë mesazhe të tipit, jam një grua nga Nigeria, do të jap ty kaq milion euro, po më zgjidh ti këto, që janë që gjitha fake news për cilat gjithkush mund të bie rëndom prej e tyre. Imagjino për mesazhe të tilla kaq të sofistikuara me personazhe të botës krimit që manipulojnë njerëz shumë të rëndësishëm, se Gazmend Bardhi është njëri shumë i rëndësishëm i politikës shqiptare. Po, drejton një grup parlamentar. Drejton një grup parlamentar, drejton le të themi opozitën shqiptare në vetvete. Kur arrin pika deri te Gazmend Bardhi, ç'a problemi ka për të tjerët? Prandaj them një pika për SPAK-un në rastin konkret, për te kritikava që un do t'i kem gjithmonë për atë institucion sepse e di fort mirë domethënë duke e njohur nga afër se çfarë institucion do të ndryshosh mendim sepse nuk i diet. Jo, un ndryshoj mendim, shiko, un nuk jam si puna ti ujit që rri në liçen dhe qelbet. Un ndryshoj mendim në raport me aksionin. Është qartë. Un nuk shikoj akoma aksion tek SPAK-u, ti cili të më bëj mua të besoj fort tek ky institucion. Pritshmëritë që kanë pas shqiptarët në lidhje me SPAK-un janë shumë herë më të larta se puna që ai bën në të vërtetë. Unë këte kam bindje të plotë, ku ata unë rëj shumë që të përgjënjështrojmë për në raport me gjënë. Dhe ne lidhim gjithë shka me SPAK-un, por ta kam thënë gjithmonë, drejtësi në një vënd e vetë gjukata nuk e vetë SPAK-u, o zotri. SPAK-u ka për të tyë që njëzit drejtetimit, në fund ditës gjukata i të nëzirë gjithë për jashtë, pas e mbrapa qa kuptimi ka. Në rastin konkret që ta mbyllë dhe më thënë gjithë këtë rëfenjën, është më vjen mirë që Gazmend Bardhi le të themi zhveshi atë anën negativiste që po porçohej edhe nga mediat gjatë këtyre kohëve. Unë isha javën e kaluar në një media tjetër, edhe çudia më e madhe domethënë që edhe nga tre panelistë edhe moderatori po mundoheshin me të gjitha mënyrat për të treguar, për ta bërë të besueshme që ky mesazh është i vërtetë. Domethënë, kur ti ke këtë lloj qasje dhe fatkeqësisht e ka dhe Klodia e has shpeshherë, kur dhe fatkeqësisht ekziston
Një aprofesionalizëm shumë i madh, imagjino se çfarë ndodh në turrën e qytetarëve. Do të marr unë mbrojtje këtë herë, më lejon edhe pse nuk jam avokat, sepse këtu e kemi diskutuar dhe ke thënë që Gazmend Bardhi u tregua shumë i zgjuar që shkoi dhe bëri një kallëzim në SPAK për t'i paraprirë gjithsa gjë që sepse Gazmend Bardhi është një nga juristët më të mirë që ka prodhuar Shqipëria dhe ai do ishte fatale për atë vetë. Se do ta kishte nuk do ta kishte bërë. Do ta kishte bërë. Po problemi është që atia, më fal Klot, atia ja stisën dhe ja vran imazhin për një 10 ditë. Na pëlqen neve apo nuk na pëlqen? Qartë. Ja atia për një 10 ditë e bën shok të ngushtë me Elvis Martinez.